po shkojmë a po shkojmë në zgjedhje? A po shkojmë në zgjedhje apo po shkojmë Në zgjedhje. Jo, drejt një presidenti të ri. Unë mendoj që po shkojmë drejt një presidenti të ri dhe nuk duhet shkuar në zgjedhje. Edhe besoj që ditëve në vazhdim, Kryeministri Kurti e bëri edhe publike ditë më parë që do të kemi takime me opozitën dhe edhe nga kjo studio mjaft e respektuar dhe me një audiencë jashtëzakonisht e madhe, të bëjmë apel që duhet të reflektoj opozita dhe ta kemi presidentin. Kur them duhet të reflektoj, ju mund të thoni ju përballë meje që pse po thu për opozitën. Ne kemi tregu dhe kemi dhënë dëshmi që jemi të gatshëm me e gjetë një kandidat konsensual. Kjo lidhet prej kohës së dekretit të presidentes, kur momentin kur nuk kishte vullnet nga opozita që Vjosa Osmani të ipen votat nga opozita për presidentet vendit, opozita filloi ta ndroj qasën, të paktën unë çka e kom pa në opinion publik, se tashmë do ta kemi Vjosën kandidate nga Lidhja Demokratike e Kosovës apo në koalicion dhe eksponent politik edhe medial nga opozita e kemi pa në media që ne duhet shkojmë në zgjedhje sepse ne s'kemi çka të humbim më. Po gabim e kanë. Sepse ne s'kemi çka të humbin, në zgjedhje do të humbë opozita, por ju e dini që populli e ka një fjalë që e keqja s'ka skaj. Andaj opozita nuk duhet me menu që tash do të shkojnë në zgjedhje dhe Lëvizja Vetëvendosje mund të dëmtohet pasi që ata pretendojnë se Vjosa Osmanin do ta kenë në krah Lidhja Demokratike e Kosovës në koalicion apo pa marrë parasysh. Po thuaj që s'po vinë ditë mira për opozitën, edhe nëse shkohet në zgjedhje, s'po kënohet mirë. Unë ata po thonë, shpesh i kemi dëgju edhe në media, Ermal, që ne s'kemi çka me humb, edhe me humb do të humb vetëm Lëvizja Vetëvendosje, por është një thonje e popullit që e keqja s'ka skaj, andaj opozita duhet me ditë se mund të ketë edhe më keq se ky rezultat. Astrit? Tash, nëse më lejohet me debatu, pra unë nuk po shoh që ka Me debatu, duhet. Nuk po shoh që ka një vullnet të gjerë politik duke u nisur nga Lëvizja Vetëvendosje për të zgjedhur presidentin e ri të Kosovës. Unë besoj që edhe MEF-i këto në realitet e sheh që nuk është që po jep kush zor dhe nuk po jep go zor, është zoti Kurti si hisedari kryesor në këtë proces që të bëjë zgjedhjen e presidentit. Mos të harrojmë, Ermal, jemi me datën 15 prill. Përpjekja e fundit për të bërë president ka qenë me datën 3 ose 4 shkurt ose 5 shkurt, pra i ka ma shumë se një muj e gjysë gati që ka qenë përpjekja e fundit për me bo president. Emrat e fundit që janë propozu për president kanë qenë Glauk Konjufca dhe Fatmire Kollçaku. Pra nuk ka pas asnjë propozim tjetër për çështjen e presidentit përpos tyre që i ka bo Sadir Ramabaja në studio Debat Plusis nga kërkush. Pra.